Po, mbi. Që të i ki 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë që ka i bo me shku te mjeku, edhe te mjeku ka me shku. Te mjeku, hani shko te mjeku. A më njofte mu? Jo, valla. Jo. Jo, ti me kush je me te? Unë Seferi jam. E bësh me shnet, Seferi, po s'ke emni, s'ta harroj kurrë më. E. Edhe këtë diku nuk ka zu. Me kanë jeton këtu? Me Pereninë. Me Pereninë. Fëmijë s'ki. Ja. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, jemi në qytetin e Ferizajt, saktësisht tek rruga Vëllezër Xhakli. Kemi ardhur me e vizitu një grua të moshuar e cila jeton e vetme. Po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po ndihmojmë, ja dëgjojmë hallet edhe po shpresojmë se kemi me ndihmu. Hajde. O, sa mirë e pasa burrin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Qysh je? A do mysafir? E, ja, e bëjë. Qa po ban? A je mirë? Qysh je? Qysh po kalon? Allahu e të dikon. Shana pa. Kena dalë me të vizitu pak. Shka me ba që e që është të më Qysh e ki emnin? Shere kam emnin. Shere. Sa vjet i ki? A? Sa vjet? Ku sa vjet vëllai një të njoftimit po di sa shkollë s'kam. As. Po, vëlla ma mirë. Hajde. Ke harru sa i ki, a? Ha? Ke harru, a? E nuk kam shkollë. As emnin tem s'di me shkru. Ha, t'rujt Zoti. Është Zoti po. Që? As emnin tem s'di se shkollë, as një ditë s'e kam. Mm. Hajde të shoh sa ki. Mustanin. Që e bebi, sa uja që që të uja. Sa o 42. Moje. Miska. Sheride emnin. Po, dhe, qështu që që kam pa sheshin. Qysh po kalon? Po, njëri pa evlat, si mas kish. Me kanë jeton këtu? Me Pereninë. Me Pereninë. Fëmijë s'ki? Ja, s'ka. As djalë, as çikë? As çikë, as gjata. Kishna pas një çikë. Mm Në shtishna, pak në gjallën e çikë, e ti kam temin me pas ma mirë e kam. Po, burri? Burri më ka dek. Kur ka vdek? Ka dek që 15 vjetë gati. Që 15 vjetë. A e ka bo shpinë? A e ka bo, a di që ka bo shpinë? Mm Privat të me heshtë punu. Privat, po. Privat, e ka të punu qështu. Na, me shnet, qysh je me shnet? Vëlla me shnet, kur qysh. Kur qysh? Qështu kush po më Ti be që po më qështu po puno, po pak edhe po më bimë bukë, se bukë, ti be ko s'po moj, s'po moj as me shmoj marrë pak. Na. Apo ka kush më kujdes për ty, ajo? Apo ka kush më kujdes për ty? Po që, po kush? Kë kush? A ki dikan prej familjes? A? Prej familjes? Po i kam dhe nipa. Nipa? Nipa i kam. Apo vinë me të pa najherë, ajo? Vinë, vëllai, kanë herë vinë edhe ata, thujnë, hajde, edhe të o me rri, po s'kam për veti. Mm. Vinë edhe po së më Shumë mirë. Qysh po të shkon jeta në vetmi, Luke? A? Apo mundesh? Inshallah, vëllai, se Këtu qa ki diçka, e ke djeg fytyrën, a çka? Jo, gjeni jemi kur shaj qështu. A shaj e paske? Shaj. Menova që e ke djeg. Allah i kushin për ti qështu. Me një penzi po jetan? Ha? Me një penzi? Po. Sa po merr penzionin? 150 euro, 120 euro. 120. 120. Apo përdor ilaçe? Me pa ti shka kam ilaçe. Mm. Kam, vëllai, bërë. Ilaçe me ilaçe me sëfata, me ke qashtu po s'po m'dalin. Ah. Shë Zotin s'po dalin. Me idare qysh i ki punë, ta, qysh pja ban për ushqim? Apo përgatit veta, po blen me hongra qysh? Po shë Zotin kam ushë ata mune që duhet di që i se nuk më hangër. Aha. Ka një herë e marrë i shti pak pasur që do pasur ka një herë kur t'kam, kur mos t'kam. Apo mundesh me përgatit? Vëllai ka pak. Ka pak. Me zërë që shtë shumë e O borin ti pe mon qështu, a? A? Po borin, Vëlla, vet. vet, Mashallah. Vëlla, unë e kom marrë qështu edhe nuk ka rrit bori. Kader, kader, shumë e bo. T'rujt Zoti shumë mirë e kishe bo burrin. Edhe këto lula vet i ke mjell vet. Me aty kom pas mjell lule. Aha. Dhe ka jam kom dhanë, do, thash se qëta e do të me dhanë këtë. Mos më mi këshy. Kojshia këtu, apo ta qelin derën? Vallahi po. Po. Një. Qyre musha ta ma një grue, ajo punon, Po. ajo shumë është, vjen, këshyrë edhe në punë është, vjen në kësham, as darke, vjen e më këshyrë, kur shkon te puna, vjen, këshyrë, dhe që shet, thirr në telefon, mos më konë, vjen nusja vet, reja vet, më merr ka një herë, di, shka që diçka, ma bje. Po. Di më bje, që është, se s'mu. Motra vllaznia ki? Desh me ditë një vëlla e kam, një motër e kam Drobesh. Një e kam Drobesh të Vitis. po të Vitijës, Aha. po në shtedis. E një pati kam, një vëlla e kam në Shkup, Po. atje, A vjen a heraj, pi Shkupit? vallahi një pat vi se ma rrallë, nuk- Ma rrallë. Ma rrallë. Për dimër, qysh po kalon për dimër? Me qa po nxehesh për dimër? Për dimën, a? Po. O, për dimën desh me ditë me ka blerë, më ka blerë i vllavi, një qese, që po janë. Po klim, një klim. Po, Aha. që se të rus, po, s'ka me blerë, Po. s'ka me blerë, që është që të, sha me babi, sha ki me babi. Zotit një muft. Allah i kushin faltina, tin sahat, unë pe luti Zoti, për Zoti kushin faltina. Po a e din ma mirë. Ai pe di ma mirë, që Po. është. A po mundesh me dal në qytet? Ja, A dikon, a veç shpi përën? Allah s'mo, ja, s'moj, Jo. ja, nuk moj. Ja, në ti të dira, ti ja gjithë po moj, me dalë ti të dira, po ndalë, mos po vjen dikush të shto. Pja, ka një herë, po marrim bukë, po kish hy buka që ta e thanë. Po, po, është e tu, po. Aha. Që kish hy, po. Që është? Dhe me thonë që 15 vjet je vetë. A? Që 15 vjet ka dek burri. Ja, s'moj. Po thamë që 15 vjet je vetë. A, vetë, ona që 15 vjet, që që Veç me perenin, po. Lloj, shumë po. Qysh e ka pos emnin burri? A, Qysh e ka pos emnin? ona, Ja burri, muri Heset e ka. Heset. Heset Ademi, po. A. Zoti e mëshiroft ato. Inshallah. E me ne, Allah, që është shumë e ba. Fëmijë, ona. E për qa ki nevojë ma të shumë prej luke? Allah, jo ke qeti mosha tam, shkata se nuk tham, nuk muj me thana që shka t'je merë menja, Po. vetë, ti më juve, shka me ba. Zotit një muft. Allah i kushë, pa dhe ju për juve, faleminderit shumë. Amin. E Zoti ju ru, A man me, me qelë që të letër, a mundesh? po po vjen keq me qenë aty. Qele, mos vje keq hiç. Pak shallah po vjen zaq. Jo. Ti be po vjen keq pa ja de me ja qenë. Jo, jo, qele se për ty është ajo. Po bi. Që të i ki 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë që ka i bë me shku te mi edhe te mjeki ka me shku. Te mjeku, ani shkon te mjeku. E thirr një taksi ose me qa shkon, e shkon. Po vjen keq shumë. Jo, mos tani. Zoti po. Allah ile që Edhe me hongër me pit kena ble. Plus, tjetra është që s'kena me të harru, tash e dina që je gjallë, e dina që ekziston, e nuk të harrujnë atë një mujna me emër të Zotit. A mund është më që në kom du me të përqaf njerë, si kur nonën tem? Po, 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 së puna në tonë, po, edhe shumë për një së po, në po, së vlatë, Zotit të rujt, edhe ju, Allahi shëkurt, ma mirë, Allahi me lutë, e ta me kaushë, Amin. edhe aj që po se bep, Allahi e rujtë. Amin. Teshat me qa pilon teshat? A e ki maqinën e teshat? Po, A pilon vetë teshat, po? po, teshat, po, po, pishti, Ole, ole, pilje. ole, ato. Allahi ju rujtë, për ju se Që tashën e pja japi numrin e telefonit njerëzve që na kqyrin, edhe ata kanë me të nimu tani. Ani? Faleminderit, mos po di që ta e numrin e telefonit që ta e kam, Po që, okej, që pja japi piktuit. që që ta e kam ma shumë s'ka. Njerëz mirë, ata që dojnë me e vizitu Lukën edhe me e ndihmu, numri i telefonit është 044 657 381. Është rruga Vëllezërit Gjakli në Ferizaj. Numri i shtëpisë është numër 2. Është e vetmune, ka nevojë për vizitë edhe për ndihma, për shkak se i duhen parat për ilaçe edhe Allahu ju rujt. për ushqim. Allahu e shakot me mi kush këshyr, Amin. Allahu e rujt. Amin. Se unë që ta e urriju këm shtet, Zotit kush e partina një herë. Po. Shame më. Zotit një muft. Amin, faleminderit. A po hin pak kallxoja shpinë qysh e ka maru burri? A, po. Kallxoja kamermanit? Po. Edhe sigurisht jam i sigurt që e ka pastër mrena, përkundër disa familjeve tjera që. Që në këta ku e kam? Që? Që që do që tu po flejnë, që? Që mi ka pas një burri, këtu, që mi ka ble, që po hinë. Që, që, që këto që që kam? Që, që këto që që kam e bire? Që, vjena, a di në garazh? Këtu garazh është e bire. Garazh do. Banjën qi? A? Banjën. Po, që? Bane që ku e kam? Që që to e kam bane? Po, po e kam që to që? Që to po që e pi vjenire, që? Ndoj që e të s'pëdisha me. Që që kam, që kuzhinë në gjener, që? Që këtë prisht është. Kuzhina që që sha, vi që kom shti që, këtu që sha, këtu me baskia ja kom mu që të, aja ka hina ta, kuzhina. Allahu ju rujtë. A të ndihmoj me shti, se nashta s'mund me shpiqu? Jo, gjani jam se ka dal, ka dal i shti, a mi ke pru që tu, Po. zhau, za, më shku edhe me shti. Shumë faleminderit, Sanite, Zoti ju rujt. Amin. Faleminderit. Na ba halal. Halal bën ma jo. Edhe halal ku për burrin, sa mirë e kishe bo. Faleminderit, po shumë e ba. E qështu shkoj zhauza, edhe kësiti qështu e një s'kom pas maqinë, me dhikë. Aha. Ande, me Po. dhikë e bëjsh në ashtu, së kërë drapër me pas. Që të hemi maqinë ma kanë pru, ma kanë blerë. Lavinia. E tani, kësi qështu, shumë. Zoti të ndihmoftë. Amin e bishë, ti me përkush vjen me të shirë. Tash kanë me thonë njerëz se kanë me ardhë me të vizitu. Ai, faleminderit shumë që... Hiç kurgjo. Që, po më vjen zës ku me ta pe vjedhi diku. Jo, jo, pa marak. Jo, se për që ta kena ardhë me të nimu e me të këshyrë. Shumë, shumë faleminderit. E Zoti të rujt e pas shëndetin. Amin. Inshallah, shka këtë ma mirë edhe juve e pën Zoti. Qysh pe kalon kohën, apo këshyr televizor, a qa po ban? Wallahi, diqysh. Diqysh. Diqysh, qështu, ja që tu, e shkoj i bie. Mm. Mu, a m'njofte mu? A? A m'njofte mu? Jo, vallah. Jo. Jo, ti be kush je be te? Unë Seferi jam. A? Sefer e kam emrin. Sefer? Po. E bësh me shnet e Faleminderit, faleminderit. E bësh me shnet, Sefer e pas ke emrin, s'ta harroj kurrë më. E. Edhe këtë diku nuk ka zu. Ja, atë se e shohin krejt më stanin. Vallaj, po më janë këtë shumë edhe mu di qysh e faleminderit se Hiç kurgjo. Jam i Skënderajt jam. Faleminderit shumë. E inshallah shihum për mirë. Inshallah mirë. E pas shëndet. Shumë e bën që të. Ah, për 3 muaj, 4 muaj, ke po. Po ki, tani se të kish nevojë numrin e ki. Jo, na. Po edhe na kena numrin tan tash edhe. Tani, faleminderit shumë shumë. Zoti ju rujt. Amin. Ata me shku te mjeku sot. Vallahi pis. Hec më qa prej dakikën. Kismet Allah. E. Masi si kam e shku. E thirr një taksi, të vjen te dera këtu e shkon. Po, e, o, më merë, po e kanë qitë në largë që ta e shumë largë, e kanë qitë e kanë pas të nga, Po. se e kanë qitë shumë largë. Aha. Po shkojmë kam mirë, na po që dy vjetë. Ata nuk po vinë këtu, a? A? Ata s'vinë këtu. Kush? Të ambulancës me të bo kontroll këtu. Fart. Jo, a? Jo, jo, jo. Jo, ti me s'vjen kërkush. Nani, Luke. Më përshëndes. E faleminderit, Inshallah shihum për mirë. Hajde. Faleminderit shumë, Tong, tong. Allah të ruajt. Amin, bashkë me ty. Inshallah, ti fëmijë ashti. Yes, se martu hala. Alo, se inshallah me kismet. Amin, amin, amin. Dashur njerëz mirë, edhe një herë ju ftoj mos me harru Lukën, është në Ferizaj. Ndihmojeni numrin e telefonit vetë se e dham në video. E unë ju përshëndes edhe ju falenderoj që po vazhdoni mi gëzu këta njerëz vetmun e këtu familjen e s'kami në Kosovë. Unë Sefer Demiri ju dua shumë e inshallah shihemi për mirë. Tash verës ju pres mërgimtar dashur. Ciao, ciao.